Ta gjithkohën jam të ju tregu që po deklarohemi për një propozim. Gjithmonë, se cili të renë, ju këmë thonë, po se cili nuk për e merë vesh. Unë po ju themë, jemi në fazën e deklarimit për një propozim. Kaqë, fjallën e jadash Daud Haradinaj. Falënderit shumë, shumë i sjanësëm. Për e lexoj veç vendimin sot që pas ka marë drejtore i RTK-së, edhe të kësha lutë kryesus, edhe shpresoj edhe opinioni publik, leta kuptojnë, dhe me thonë, qka shkruan në pike ne, kur janë dalën gazetarit me marë pjesë në objektet e RTK-së. Të punësuarit Arsim Halilaj, me datë 26.3.2015, i shkputet mardhanja e punës dhe i ndalohet hyrja në objektet e RTK-së për shkak se paraqet rrezik potencial për shkaktimin e damit serios ndaj RTK-së. Do me thonë, kryetari i sindikatës, se gazetarve, dhe nën kryetari i sindikatës së gazetarëve me një vendim tillë i ndalohet se paraqet rrezik potencial me dëmtu imazhin e RTK-s. Do të thonë shihet hapun tendenca për me dëmtu. E di që nuk është debat kryesues dhe nuk po dua as më unal në këtë temë, por po ju them edhe ne, nuk duhet më shqetësu kur kush prej deputetëve në rast se krijohet komisioni hetimor, pasi që kemi praktika në të kaluamen. Tha kolega nga LDK-ja, zoti Zemaj, e kemi bërë për AKP-n, kemi pasë për Kekun, asë një gjotë keqe nuk ka në rrasë që këtë komision, hetus, kryot nga Parlamenti i Kosovës dhe mbikëshyur një institucion i themeluar nga Parlamenti i Kosovës. Në rrasë se raporti auditimit që vjen, ose raporti RTK-s, vjen me shkelje, që disa herë nuk ka kalun këtë kuven dhe menajmenti RTK-s e vazhdon punën ashtu sikur se s'ka ndodhë kur gjohë. I kshaftu kolegë deputet, gjithë këtu që ka e në parlament, kur kush për këtyne nuk ka nevoj më shqetsu, sepse nuk për para gjykojmë, edhe me regulore, inicusi i komisionit hetimor, nuk e kryeson komisionit, do të të merë një parti politike tjetër të avdheqat komision, në rrasë se ne jemi sigur që aty nuk ka në i dëmë caktumë, letë i verifikojmë ato dokumente, letë i shrojmë ato shkelje, letë i ekim gjitha ato dilema që po përfole në përmedja, letë asilin raportin tonë kuven me gjeturat, dhe në rrasë është okej, është okej, në rrasë se jo, të paktin të denonsojmë publikirë si organet e rranit ose ndjekset mirën me ta. Ka që kësha kryesues, falënderit. Falënderit, zotëni deputat.